Ka nisur protestat në të gjithë vendin kundër shtrëngimit të çmimit të ushqimeve dhe karburanteve. Qindra qytetar kanë bllokuar rrugët edhe në Lezhë, ndërsa ka nisur edhe mbledhja qytetarëve para godinës së kryeministrisë në Tiranë. Tubimi në Lezhë është vendosur në vendin e quajtur kryqëzimit të zemenit, ku qytetarët kanë bllokuar rrugën duke mos lejuar lëvizjen e automjeteve. Protesta nisi në orën 10, ndërsa ata u mblodhën në kryqëzim duke bllokuar autostradën Lezhë-Tiranë. Kjo pikë është kyçe për qytetin e Lezhës pasi kalohet për të shkuar edhe në Shkodër, ndërsa është edhe kryqëzim lidhës mes fshatrave. Protestuesit bllokuan për disa minuta rrugën dhe përpasoi u ndalua edhe qarkullimi i automjeteve. Ata thanë se bllokuan rrugën për disa minuta në mënyrë demonstrative për të kërkuar uljen e çmimit të naftës dhe produkteve të shportës. Ndërsa të pranishme ishin forcat të shumta të policisë dhe forcat shqiponja, efektivët nuk ndërhyn për të liruar rrugën pasi banorët e liruan vet atë, duke qenë të vetëdijshëm që kjo rrugë është shumë e rëndësishme për kalimin e mjeteve. Protestojnë për bukën e gojës. Un jam veti gjashti dhe nuk kam asnjë lloj të ardhur, asnjë asistencë. Nuk e di se si i përballoj këto çmime, nuk di se si do të jetojmë, u shpreh një qytetar. Shpesh i rekomandojnë ti ule çmimet e naftës. Mos na përplasë me njerëzit tanë, se dhe policit i kemi njerëz tanë. Mos na përplasë me policit, mos na përplasë se dikush ka agjën, polic, dikush ka dajen. Ju lutëm, zotë kryeministër, bandi qka se ina gjynaf, ina pa për gjynaf, aman. Ule naftën, ule çmimin e gazit, ule çmimin e ushqimeve, se ne jetu na bo të emigrojmë, edhe shkojmë kërkojmë azil në Francë, edhe të jetojmë me gabel. Na letë lutëm e të jetojmë në venin tonë, me pak pare si kemi, por mos na ban jetën të vështirë në Shqipëri. Gjatë blokimit të shkurtër të rrugës, pati edhe një incident mes protestuesve dhe një shoferi i cili kërkonte që të lëvizte pavarësisht se rruga ishte blokuar.